Policia indoneziane është vënë në ndjekje të qindra të burgosurve, disa prej të cilëve të akuzuar për terrorizëm pas një revolte që përfshiu një burg në Medan në ishullin e Sumatras. 5 persona gjetën vdekjen, 2 roja të burgut dhe 3 të dënuar. Më shumë se 200 vet arritën të largoheshin nga burgu i sigurisë lartë pas një proteste që nisi nga mungesa e energjisë që çoi edhe në mungesën e ujit. Në pamundësi për të përdorur tualetin apo dushin, të burgosurit u vënë zjarrin dyerve të zyrave, vodhën armë dhe morën rojat peng. Autoritetet e burgut arritën të ndalojnë vetëm 55 të burgosur të arratisur, ndërsa 800 policë dhe ushtar po kërkojnë për të larguarit e tjerë, po zbloqe janë ngritur në rrugët rreth burgut. Në këtë burg vuanin ndënimin 2600 persona, në një kohë që kapaciteti i tij ishte 1054, por burgjet të mbipopulluara ka thuajse në të gjithë vendin. Në to gjenden qindra terroriste arrestuar për sulmet me bomba në Bali në vitin 2002. Njëri prej rriteve terroriste përgjegjës për sulme të mëdha në Indonezi, Jemaah Islamia, ka marrë goditje së fundi për shkak të arrestimeve apo vrasjeve të liderëve të tij.